Një fjalor në Python mund të ketë miliona çifte çelës dhe vlerë. Dhe për këtë arsye, Python ju lejon që të kaloni në çdo çift të tij nëpërmjet cikleve. Marrim një fjalor që është dizenjuar për të ruajtur të dhënat e përdoruesve në websajtin tuaj. Ky që shihni në ekran mban vlerat e pseudonimit, emrit dhe mbiemrit të një personi. Mbi të mund të shkruajmë një cikël for i cili kalon në secilin çift të fjalorit dhe printon çdo çelës me vlerën e tij përkatëse. Ndarjen në çifte e mundëson metoda items, me vlerat e çdo çifti të ndara në tuples. Vini re që pas deklaratës for kemi përdorur dy ndryshore, një për të ruajtur çelësin dhe një vlerën e këtij të fundit. Emri që i vini nuk ka rëndësi. Brenda blokut, kemi përdorur funksionin print për të shfaqur emërtimin e çiftit dhe vlerën e tij të ndara me dy pika në mes për të qenë më e lexueshme. Ekzekutojmë programin dhe shohim rezultatin. Kjo mënyrë na hyn më shumë në punë në rastet kur një fjalor ruan të njëjtin informacion për çelësa të ndryshëm. Për shembull, marrim listën e notave të provimit të një klase dhe shkruajmë një cikël for që na printon një fjali ku tregohet emri i nxënësit dhe nota që ka marrë. Meqense çdo çelës mban emrin e një nxënësi dhe vlera notën e tij, ndryshoreve të ciklit for i vendosin emrat domethënës, si nxënës dhe nota. Nëse doni të punoni vetëm me çelësat e një fjalori, atëherë mund të përdorni metodën keys mbi emrin e fjalorit në ciklin for. Provojmë të printojmë vlerën e çdo çelësi, që në këtë rast janë emrat e nxënësve, dhe shohim rezultatin. E njëjta gjë vlen edhe për vlerat e një fjalori, por në vend të metodës keys, duhet të përdorim metodën values. Fjalori i parë që tregova mban të dhënat për një person, por nuk mund të mbajë për një të dytë. Dhe si mund të krijojmë një bërësi personash ku secili ka të dhënat e veta? Një mënyrë është duke krijuar një list personash, ku secili prej tyre përfaqësohet nga një fjalor. Listës mund t'i bëjmë një cikël for për të parë secilin person të printuar. Përveç se mund të fusni fjalore nëpër lista, shpesh do jetë dobishme të vendosni lista brenda fjalorëve. Për shembull, çdo përdorues mund të ketë një çelës për filmat e tij të preferuar. Normalisht në atë çelës do vinim vetëm një film, por duke hapur klapat katrore, atëherë krijojmë një listë me shumë filma. Më pas, mund të aksesojmë atë çelës dhe të printojmë çdo film me anë të një cikli for. Gjithashtu, mund të vendosni fjalore brenda një fjalori, por kodi juaj mund të bëhet shumë i ngatruar. Për shembull, mund të krijojmë një fjalor me të gjithë përdoruesit e regjistruar në website, ku secili do jetë një fjalor më vete. Çdo nën fjalori do i vendosim si çelës pseudonimin e personit, dhe brenda do vendosim të dhënat e tjera. Dëgjojmë të radhës.